Historia që do trajtojmë është disi delikate. Do të prekim një histori e cila pa diskutim do të na emocionoj të gjithve, por veçanërisht do të prekim disa plak të shoqërisë tonë. Do të jetë pikërisht historia e Fat Bardhës. Ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio. Nuk është se kam pasur mundësi të kem shumë ëndra. U detyrova të leja shkollën që 16 vjeç dhe u prezentova me dikë që mendoja se do ishte ardhmja ime. Edhe mendoja se do ishte për gjithmonë, diçka që do zgjasë gjithmonë. Por gjë që nuk ndodhi. Thoja më mirë të iki unë nga kjo botë dhe të jetoj njerëzit e tjerë qetë. Që mos t'i bëhem barras familjes. Kur më thanë për herë të parë që do të takosh dikë, unë isha mati deni jo, jam e re, që më duhet, s'kam pse. Pastaj vendosa që të takohesha me atë person. Isha shumë, nuk e di, isha kundra më sa. Tek ne është ajo ideja që vajzat të martohen të reja, të krijojnë familje, janë mati deni që vajzat të shkollohen, të krijojnë një të ardhmet për veten e vetë. Janë mati deni që vajza si të arrin një moshë, të martohet, marri burrin edhe është në rregull. Nuk kam qenë fëmijë që tentoja të merja gjëra kështu, isha çat më thon tjerë të bëja. Edhe nuk është se kam ngulja shumë që vazhdoja një gjë. Kam qenë shumë e mbyllur si njeri. Kam qenë në një vend ku vajza duhet bënte çfarë thot familja. Shkoj bashkë me babin tim atje, edhe futem në një lokal aty edhe ishte duke pritur. Edhe sa jam futur në lokal, kam thënë me veten time, inshallah nuk është ky. Sepse nuk më ngjiti që në fillim. Dalin nga takimi, i them babit që jo, nuk bën. Babi thot, ti e din, vetë vendos. Pastaj, gjërat rrjedhën këshu, jo po janë familje mirë, jo po këshu njerëz të mirë ashtu. Ndërhyn edhe ca familjarë të tjerë, edhe vendosa që të pranojnë. Atë moment që kam thënë po, kam thënë, të bëhet që të bëhet me mua. Jeta ime unë bëllë këtu edhe. Vazhdova pastaj të jetoja një histori. Pas fejesës kishim debate, mos marveshje, nuk përputheshim me njëri tjetri, nuk kuptoheshim. Unë kisha gjëra tjera, ishte me atë mentalitetin e vjetër që ishte fanatik, nuk donte që unë të mbaja telefon, nuk donte që unë nuk dilja edhe të familja ime pasi u martova, shkoja një herë në 3 muaj, nuk është se kisha që të shkoja shpesh. Kishim gjërat nga më të ndryshme. Pas 6 muajsh, nuk është se bëra dasëm, apo në i gjëtë tjilë. Në fakt, në atë kohë, ndoja që të kishim një dasëm, të vishë edhe një fustan të barë, si gjithë shoqet e mija, por gjë që nuk ndodhi. Zgjohesha në mëngjes në orën 6, po të kalon të ora 6, do kishim debate, bënim punë shpia, të gjëra që ishin, që i takonin nusës të bënte, shërbim vjerit dhe vjerës, të punoja në bache, këto, asi që më shumë. Unë jetoja me bashortin, mamin, babin, edhe vllai bashortit me familjen e vetë. Nuk është se vetëm dhuna fizike, ndikon edhe dhuna psikologjike. Më ofendonte në mënyrat nga më të ndryshme. Ti zbën, ti e kështu, ti e ashtu. Ndihesha njëri pa vlerë. Ndihesha sikur jetoja kot, sikur merja frym kot. Thoja, jeta ime s'ka kuptim, pse ti jetoj, thoja. Ishte momenti më i vështirë në jetën time, do ta thoja, sepse unë nuk doja që të kisha fëmijë aq herët. Mërzita shumë. Edhe jam penduar për atë që kam bërë, se nuk doja që ta mbaja fëmijën, doja që ta hiqja. Dersa piva edhe ilaçe që ta bëj abortoja fëmijën. Por, falenderi Zotin që nuk i ndodhi asgjë. Edhe vazhdova kështu me shtazanin, isha e re, isha 16 vjeç e gjysë. Akoma si kisha mbushur 17. Ka qenë momente më i bukur. Kur lindi djali, më duk si kur
jeta ime do ndryshonte aty, do merr të kthes tjetër, por e vetëmja gjë e bukur që kam nga ajo është vetëm fëmijët. Djali rritej, ne vazhdonim po e njëjta gjë, zënka, debate, pastaj fillova dhe punë, të punoja në një fasoneri, aty fillova të dalë, të shkoja në punë, të dilja të paktën, ta kaloja gjysmën e ditës në punë, mos t'ishe e mbyllur. Pastaj ngela shtatzën me djalin e dytë, dhe në muaj të tetë e lash punën, se nuk mund vazhdoja më. Aty vetëm shtoheshin problemet, hallet, zënkat prapë, nuk është se kishte ndonjë ndryshim. Ka pas raste që edhe më godiste kur ishin fëmijët prezent. Fëmijët janë të vegjël edhe kanë pak ato traumat e vogla që kanë përjetuar në ato momente. Thoja më mirë të hiqi unë nga kjo botë dhe të jetoj njerëzit e tjerë qetë. Që mos t'i bëhem barras familjes. Unë tentova që t'largohesh nga shpia dhe ai më fut në dhomë dhe më godet. Më mbyll derën, më mba derën mbyllur me qelës që mos dalë. Edhe atë natë nuk dola, po të nesme në gjesë vendosa që t'largohesh dhe sa u zgjova ika. Kam ikur 3 herë, jam këthyër. Me idenë se do ndryshonte sjellje, do ishte çdo gjë ndryshe. Familja më mbështeti, ata më thanë mund të vish të shtëpia, nuk ke pse të bësh asgjë tjetër. Edhe unë mora fëmijën dhe u largova. Në fakt fëmijët e kanë kuptuar vetë. Unë ju kam thënë që nuk do jetoj më aty, do e takoni sa herë doni, kështu, po nuk është se e kuptojnë tamam atë pjesën që jemi ndarë. Sot jam shumë e lumtur. Kam marrë jetën time në dorë vetë. Vendos vetë për çdo gjë që do dua për të ardhmen. Punoj. Dhe jetoj me familjen, me mamin, babin, vllajin dhe dy fëmijët e mi. Ëndrej me të kem një profesion caktuar, të bëj një kurs për një diçka që mund ta kem punë në të ardhmen, vetëpunësinë. Që t'ju krijoj fëmijëve një mundësi më të mirë jetese.